Kërkesë për zgjedhjen e statusit të 660 kandidatëve për policë sot para Ministrisë së Punëve të Brendshme kërkuan dhjetra të rinj të gjeneratës së policëve 2015-2016, të cilët me sukses e kanë përfunduar trajnimin, ndërsa me 8 tetor të vitit 2016 edhe solemnisht u botuan. Ne nuk kërkojmë asgjë më shumë nga ajo që na takon dhe për të cilën më shumë mund kemi luftuar dhe jemi përkryer. Nuk dëshirojmë të jemi viktima të asnjë sistemi politik dhe përjashtojmë çfarëdo lloj lidhje me partitë politike. Ne duam t'ju ndihmojmë kolegëve tanë të cilat për çdo ditë ballafaqohen me deficit të kuadrit të punës. Ata sot u pranuan nga Ministri i Brendshëm Agim Nuhiu, i cili i ka informuar se me 10 tetor të këtij viti, në Ministrinë e Financave është dorëzuar kërkesë për miratimin e punësimeve të reja, por nga kjo ministri akoma nuk kanë marrë përgjigje. Nuhiu ka theksuar se tani për vitin 2017 nevojita të dorëzohet edhe një kërkesë. U pranuam nga Ministri i Punëve të Brendshme Agim Nuhiu, i cili na njoftoi se me datë 10 tetor 2016 është dorëzuar kërkesë deri te Ministria e Financave dhe se një kërkesë e tillë duhet të dërgohet përsëri në vitin 2017. Ndryshe, këta nga Ministria e Punëve të Brendshme dhe nga Ministri sapo emëruar Agim Nuhiu kërkojnë ta respektojnë rregullativën ligjore, gjegjësisht nenin 98 paragrafi 1 të Ligjit për Punë të Brendshme, ku thuhet se ministri merr vendim për përzgjedhje të kandidatëve të trajnuar për policë që janë ranguar më së miri në listë. Sot ministri Nuhiu nuk ishte i kontaktueshëm për pyetjet e gazetarëve.